vazhdoni, vazhdoni, vazhdoni. Po, po. Jeni në malësi të madhe, çka kam? Në Tamar. Tamar, ëh? Me lejoni të shpreh dashurinë time të pakufiqme për atë vend. Po, përpara se të shpresh dashurinë, i përshëndes i kam xhan, i dua shumë. Ja takoj mori vesh një tank sot paska qenë ke sheshi Skënderbej, për t'u parë nga njerëzit dhe u acarua Gendjani tha i prishi pllakat. Lëre Gendja se bëjmë prap pllakat si, më para. Oj tash, sa e pllaka ka shtruar i shesh atje? Mos u merr më atë punë. Na le në Tamar, në Malsi. Ishim në Tamar, po. Le ta harrojmë tankun, ishim në Tamar. Okej. Në Tamar, malësi e madhe. Një vend i mrekullueshëm, një vend i bukur. Njerëz të mirë, i dua shumë. Njerëz të mirë, ujëra të pastra, porrej të bor. Dashnia. Që të kuptoni se çfarë bukurie ka Tamara, të lutem një plankë vajzat, por vetëm tek Florida dhe me këngën Kush e djal ku jeshëm, pra. Dhe fat jesh ku ke kamera jote. Ke ka, shiko, ah, të flokët, shu të bukë. Ke parasysh të mis, mis Malësia. Kur janë lanë lumin e Tamarës që kalonë. Pa, bravo, shive qërë me kërë. Shendri djeli, shpante në luze, dini një herë, a maj vaze, kurse. Se katën, ke se katën, dhe që të thashun, po sot që ke as benzina, as uj, sot punoke me më. Ok, dakor. Në Tamar. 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 Ka një konvikt. Mbar, do thot mbar, po. Një konvikt që gjithë shatrat përre, sepse unë, Tamara është qëndra. Unë më thova prej teje, sepse realisht kam kalu shumë herë aty dhe nuk e dija. Elmendi ka qëndër Tamarën, edhe gjithë shatrat përre, vinë aty e shkojnë fëmijët për të bërë shkollën. Dhe për gjithë ata që s'kanë mundësi të shkojnë në të vinë, si kam shtë një zonat shatrat, vështira, janë larga, ka një konvikt atje që funksionon mirë e bukur. Ju e dini se çfarë është konvikti, pikërisht për këtë, pra, që një student i largët të studiojë dhe pastaj shkojë të shtrihet, të flejë, të lahet, të shkatë, të shkatë, të shkatë. Ky konvikt ka plot 8 punonjës, ka 3 roje, ka drejtoresh, ka kujdestare, Lejse, ka kuzhinjere. Unë mendoj që për një konvikt nuk është staf i tërë, është absolutisht para ju, ju po them që sa nxënës ka thuaj ti. Ë? Sa nxënës ka? Urdhëro! Gjysmën e punonjës. Çka ke? 3, 4. Nxënës? 2, 1. Nxënës konviktor s'ka fare ai. Po çfarë ndodhi? Ama këto të shizdile, pa pun t'i lejmë në këto 8 veta, sa janë 10 veta atje. Ajo gatimin e bën çdo ditë, se zvjen kush për ta ngrënë. Se zvjen ato për ta ngrënë punë tyre. Hapi i parë. Miq të Stopit, përshëndetje. Kemi udhëtuar drejt fshatit turistik të Tamarës, në njësinë administrative Kelmend. Tamara është qendra e Kelmendit që prej vitit 1935 dhe shtrihet buzë semit të Selcës. Tamara është një fshat i vendosur në një grop të thellë, rreth 1000 metër poshtë majave të maleve. Tamara është vendi ku çdo vizitor do të mbetej i mahnitur nga natyra e virgjër, peisazhet, historitë e njerëzit mikpritës. E gjithë zona sot frekuentohet nga një numër i madh turistësh, ku dominojnë të huajt dhe e kthejnë Tamarën në një pikë turistike të rëndësishme. Përveç gjithë elementëve pozitiv, ka edhe problematika. Në këtë fshat ndodhet një konvikt për nxënësit e të gjithë fshatrave përreth, të cilët vinë të shkollohen në Tamar. Por pyetja që shtrohet është, a ju shërben ky konvikt në realitet këtyre nxënësve? Në redaksin e emisionit Stop kam rritur informacioni se në këtë konvikt, i cili është ndërtuar prej më shumë se 20 vitesh, jam punësuar plot 8 punonjës. Kjo është lista publike e Bashkisë së Malësisë së Madhe, ku tregohet se në konviktin e Tamarës jam punësuar një kujdestare, një magazinjere, 3 roje, një sanitare dhe një punonjëse e mirëmbajtje e profesioneve të ndryshme. Por, pyetja që shtrohet është këta 8 punonjës, të cilët punojnë aty prej disa vitesh, kujt i shërbejnë dhe për kë punojnë. Punojnë për një godim boshe, pasi, si pas informacioneve që emisioni Stop ka siguruar, në këtë konvikt nuk strehohet dhe nuk fle asnjë nxënës që shkollohet në Shkollën e Bashkuar të Tamarës. Shërbimi i konviktit funksionon si konvikt, është në dispozicion, ata janë regjistruar, marrin edhe vaktet, edhe një pjesë të të flenë, por një pjesë të të preferojnë që të kthehen në atë. Ky është dokumenti i afishuar i cili tregon oraret e veprimtarive të ndryshme të nxënësve. Në orën 2 të mesditës, pasi kanë mbaruar mësimin, nxënësit supozohen të han drekën. E vërteta është se në orën 2 kur ne ishim aty, nuk ishte asnjë nxënës. Pasi mbaruan mësimin, vetëm 4 nxënës morën rrugën për në konvikt, ku pasi qëndruan për 10 minuta, morën transportin për në shtëpinë e tyre.
Pra, diku tek 16-17 nxënës sot të kujdestarja. Është totali, është përmenduar. Fatimisht atje ato zona kanë pak fëmijë sepse janë larguar edhe ka shumë pak. Dhe këtu 16-17 nxënës sot, ajo, po prisni, mos i besoni se mund të jenë dhe më shumë. Mund edhe të jenë më pak. Por mund edhe mos jenë fare. Hande pinë këtu, oho, qef, qef, bukur. Oke, ky konvikt, ka kujdestare konvikti, që ka 12 vite punë atje, po ka shumë pak nxënës. Me gjitha të, sa nxënës. 4 minimalisht, për nuk fare. Ka dhe 3 roje, po si, po në 3 turne, mjes, drek, dark. Roje dhe thesari shtetit ka 1, 24 orë, kuptonë se ndrojë me dit, aty ka 3. Atë morë që atë gjegjen, qërë kujtoti, të shkosh në konvikti në Tamara, atje nuk afrosh, dot, nuk e di si është afru, Viola Lito brënda. Ato në zënës shkojnë çdo ditë në shkollë. Ka i arsye pse nuk rrinë atë konvikt. Ndoshta janë edhe kushtet. Për tokë. Që do ti me pas konvikti? Po konvikt mërë ti tjetë? Që që këtë? Po të ketë një krevat. A, pa si, mere me vete krevatin, të shke krevat në konvikti. Keti dy shek. Mere me vete. I derë me myllë do, me myllë derë të bashkëligën, i derë me myllë dhomën të bashkëligën. Pa ti, a nuk e njëri marangos me të vani derat si? Pa ti meri marangos? Unë i pash pa dhe ti ishte vetëm një këshu. Pa se që kujton, pa si, kjo është veni kufini ku ti mund vesh krevatin tatë. A është kufiri i krevatin tatë, jose është krevatin. Edhe e thurti me ditarë. Pa tjetër, ti se mund kërkosh dhe banjë dhe dushti. Konvikti, thonë që duhet i ketë, po lafe janë. Lafe janë. Apo drita i se ka dëror. Edhe për habi, pra aty, janë 4 hidrocentrale mësi për aty. Tre që regu në ditës që gjirojnë Viola Litës, kështë drita, asë konviki, asë Tamara, ku të gjionë qarë. Selca 1, selca 2, 3, 4, 5, thurje, selca 5. Ska drita, më burë. Nga selca 1, kje selca 16, kalon janë një Tamarë. Kalon Tamarë janë 4 hidrocentrale njënë mësjetit. Ska drita, më burë. Digjeni pak me vëmëndje, digjeni pak. Magazinjere, se mirë bora, mirë ngrica, po së leja sfirifica. Po magazinjerja për qëfar? Qëfar magazinoni? Ushimet, drut e dimrit. Njëri më të keqë. Orë magazinon, mërë magazinon, mërë njërës. Orizin, makaronat, sheqerin, vajnë, kripën. Ti nuk e peset me qarë vëmëndje, po të dëgjoni. Klaudia. Jo, jo. Klaudia më manshin. Lene për Klaudia. Klaudia, të të vërre, po Klaudia më manshin. Njërësit më njërësit. E, ndi gjeni pak. Por qëfar e syetimi dhe në punojnësit e konviktit për faktin se asjen zënës nuk u strehua në konvikt? Unë përbëja të 12 vite, me thamë drejten aty është një konvikt i vogël edhe nuk është se kem një numër të malë në zënësish. A fërësisht ka varjua 15, 20. Aktualisht sa në zënës flenë në këtë konvikt? Flenë shumë pak me thamë drejten e sidomos kur është kohë e keqë, edhe në shi, nuk i lanë prindrit i marrin. Ja, sëtë më thani morën, sëpse ishte shumë shi. Sa një gjatë dimri që ka qënë koha pra me shi, po theme apo e keqë, nxënësit nuk kanë qëndruar fare? Jo se s'kanë qëndruar fare, po kanë qëndruar shumë pak, kurse dreken e hanë qdo dit kemi nxënës në konvikt. Mu shqyushen qdo dit. Pra jemi në hyrje tashmë të konviktit dhe shojmë se ka një tabelë ku parashikohet rregulloria e brendshme për personelin. Ky konvikt ka një përgjegjës konvikti, ka një kuzhinier, ka një magazinier, ka një mirëmbajtës dhe një pastruese. Oraret e punës të të cilëve janë: kuzhinieria ka një orar në mëngjes, në drekë dhe në darkë, magazinieri, sanitaria, mirëmbajtësja dhe rojet që punojnë nga ora 7 e mbrëmjes deri në orën 7 të mëngjesit. Po tre rojet çfarë ruajnë kur s'ka fëmijë? Për zotën të them drejtën ata për atë pjesë të më pyesësh mua, son nuk mund të them se çfarë ruajnë, po thjesht i kanë caktuar që ata të punojnë nga 8 orë me turne. Po ju jeni kush? Jo. Edhe ju jeni punojnë se këtu në konvikt? Ju ishit kuzhinierë dhe? Magazinierë. Po ju çfarë magazinoni, kam ju pyetje? Hyri dhe dalit. Sa punonjës jeni në total? Ka që jemi këtu për momentin dhe... Pra, 1, 2, 3, 4 punojnës jeni për momentin? Në total janë të tjerë. Sa në zënës janë që flenë këtu në konvikt? Po, tek 14-15 që flenë zakonisht. Tani, kjo situata ashtu e, që kuptoni që është mërë kjo? O, Daniel, ku e ke e të kapagu më, po që është në kapagu? E që mërë, e që të shmontojnë. Po e prishe këta?
Po na e që mëndoni studi një të një trash kjo. Aty e të një kapak që. Aty është të një toxin. Aty është të një kuti torte për një ditlinje që mi bërë para 4 vitesh. Oke, atyre. Të që nuk është faj... Ore, pëse se keni pastru studi në sotë? Ore, ullë, më që pas të sotë? Ka të pa bëreku, ka të pa... Po këtë qka... Ka ongri Klaudia. Ore, nese. Atyre. Shri që konvikti s'ka në zënës? Pa. S'ka? Qësë duham? Do t'i frasin, zëzi, mësë është ideje mjë shumë. Ja, dhe këtu këtu se kam pasruar. Po, unë se kam problem. Ti e këshu. Asun jo, po. Ti e këshu kjo nusja re që erdi dhe na... Luaj duar se na mbyti pislëku. Të shi, përsa ko nuk kanë zënës, dhe kjo është e vërtetueshme, tashmë kollaj, qartë dhe pastër. Pse mbani këtë organik kaq të fryrë? Pse duhet të mbusheni me nxënës? Malcisë madhe që të mbusheni me nxënës, rregulloni kushtet. Do shan nxënës nuk ka më, burse sot ka një facilitet ajo zonë që vjen nxënësi sa do lart ta ketë me makinë, si baba apo nëna apo tezi apo halla apo ka një furgon linje që shkon e vjen. Pra nuk ka nevojë për konviktin. Tani me ta thon drejtën nga pamjet, as i prit nuk do më lënë fëmin atë konvikt, po. Ja, tash i ndiqni me vëmendje pamjet. Për tek këtyre pamjeve shtojnë edhe 22 milion lekë të vjetra që janë paguar për rikonstruksionin e këtij konvikti. Drita, shkalle, po të kemë qarë më tjeri. Hyrjeria, gjitha kushte mërë. Qiko me 22 milion lekë të vjetra. Pastaj, a ka ngrojë ere pare punës dhe në Tamar, gjadimri shkon, edhe shkon në ere minus 15, me thonë drejta. Qa dhe ishe di? Minus, ngrojë, më ngrojë. Ngrojë, më ngrojë. Ngrojë, më ngrojë. Mos ta një gjoj më këte ide taten, që në konvikte duhet kjetë ngrojë. Apo në përshkolla, apo në kopshte, apo në qerdhe. Se vetëm ju, shqiptarët, pëdoni që gjonat. Dhe të rini, doni të rini ju në përkonvikte, në përshkolla me kriko. Pa e bajnë e planin aty, ta ma shive shisi në balkon. Ja, ja, pa e levizë dorët. A mërë kalloga e planin ku ishim. Parada majt. A mësë jini, nirë. Do kalloni së në bazit e këtë nga ne. Parada e majt. Ja, ja, i në balkon, bra. Ku jemi? Këtë kje përdura. Oke, e, ligjini pak. Edhe pse ky konvikt nuk ka nxënës konviktor, sërish Bashkia e Malcisë së Madhe ka investuar plot 2.142.512 lekë të reja, e thë ndryshe 21.4 milion lekë të vjetra. Dhe të kthehemi pak në realitet dhe të shohim se investimi ka mbetur vetëm në letër. Jemi futur brenda ambienteve të këtij konvikti dhe siç mund të shihni nga pamjet, kushtet janë tepër skandaloze. Përveç se lagështira është prezente kudo në godinë, disa dhoma shërbejnë si magazina e shumë pak prej tyre, shërbejnë si dhoma gjumi, por në të cilat nuk fle asnjë nxënës. Janë të vendosur disa shtretër të cilët nuk plotësojnë kushtet minimale që nxënësit të flenë në to. Që nga shkallët mund të kuptohet se kushtet e këtij konvikti janë skandaloze. Dera e parë është me kyç. Dhoma tjetër është boshe ku ka vetëm një kornizë shtratje. Dhe vazhdojmë pak të dhoma tjetër, në të cilën ka dy shtretër dhe mund të shohim edhe lagështirën që është në këtë dhomë. Dhe kjo është klasa apo salla e studimit, ku nxënësit supozohet të mësojnë apo të bëjnë detyrat. Këtu është një dhomë. Më falë, kam një pyetje. Këta flenë direkt në këshu në dyshek? Jo, jo, po nga që ishte hëndë, dhe i do që në trajafe që të laheshit dhe nuk ishte drita atër në gjerë në ashtu. A është rekonstruktuar kohët e fundit konvikti? Kohët e fundit po, kanë pas bërë këto pjesën elektrike, vendosë, mbasato, lampat e gjera, ato nuk e ditë japë informacion të aman të sakë se sa ka qenë asi, por po e kanë banjë dhe i rekonstruktimit. Nëse në këtë konvikt flenë plot 14 nxënës si që pranon punojësja, atëherë me çfarë ushqehen këta fëmijë? Kjo është pjesa e kuzhinës, apo jo? Po sopën e keni marrë tani?
Këto janë ushqimet që keni? Jo, kemi dhe tjera, por këto janë për momentin tonë, s'ka dhe tjera, për të frutat e që e tjera që... Pra domate, tranguj dhe salcë domate. A keni ju fond që të furnizojeni me ushqime apo me... Fondi konviktit ata kanë një normë ditore nxënësit edhe kanë fiks e vogël. Është por një kanë një 2000 lekësh në ditë. Ke oza hanno rikonstruzionato, e thonë kështu po. Mora si gjomër, alon, budi boj. Pra, që të flasim seriozisht. Unë mendoj që ai duhet të jetë një konvikt i mirë. Unë mendoj. Sepse, jo, po jo, po mund të ndodhë që blokohen rrugët, e kupton që janë zonë si gjelë, pra duhet jetë, po duhet jetë i mirë. Nuk vinë dot nxënësit, nuk vinë dot mësuesët, pra konvikti prapë s'na hyn punë. Pra nëse na konvikt, fatkeqësisht sot nuk ka nxënës që e frekuentojnë, përgjysmoni stafin apo mbylleni. Mos paguani para kot 8 veta, 12 veta, 15 veta për një gjë që nuk funksionon. Mos sidhni para kot që i vidhni abuzoni për një rikonstruksion se çfarë keni bërë rikonstruksion, asgjë fare. E të mërshme të thyrë të shkatarruar e gjona, ku dion. Ca instalime elektrike, tha. Qërë bot minoni se 2 milion lek, boni kjo kula ke të cëj, a i boni sistemi elektrike saj. Ju keni rëgullu i konvikt një katë gjysë në Tamar. Prandaj, bashkia Tamar Shatkeqin e malësis madhe. Ta shoj. Bani një zidhje të bukur. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.